dhe mbështes çdo nisëm, po do ta mësoj a vërtet. Jo të lutem, të lutem. Tani të lutem se të mbështes. Nuk e kam ne ti të pyje kryeministrin vendit. Rama, mos e ndërprit. Se ti shumë mirë zoti Rama të pyej. Po Rama ka mësuar të ndërprit, nuk e diskutoj fare. Por problemi është që s'ma lejon etika. Ju keni thënë gjatë gjithë kohës dhe ju kanë lejuar si kryeministri vendit tim, jo si shteta si Edi Rama, sepse si shteta si Edi Rama mund të flasim ndryshe. Atëherë, do të besoja vërtet zoti Rama, Edi Rama, kryeministri i vendit, ëh, kryeministri i vendit tim. Po pra, dhe për këtë arsye, nuk ju kam thyer. Në shteta si Edi Rama, do të lejuar zoti kryeministër të flisë. Nuk kam më asgjë për të thënë. Do t'ju besoja zoti kryeministër që ju vërtet keni qëllime të mira dhe do ta vini krimin organizuar nën thundër, nëse sot do kisha të arrestuar Agim Kajmakun. Dhe nuk do të merrte tendera nga antarët e qeverisë tuaj, nga Ministria e Brendshme. Unë do ta besoja vërtet atë që ju thoni që Britania e Madhe ka bërë një ligj special dhe mban edhe 16 edhe 20 ditë njerëz me rekorde kriminale apo dyshuar për terrorizëm. Por po flasim, po flasim për një histori tërësisht tjetër, po flasim për një vend si Shqipëria, ku krimi dhe politika kanë bashkëtuar dhe po bashkëtojnë. Atë bashkëtesën e krimit me politikën ta mbash për vete? Unë kam prova dhe fakte, zoti Rama, më kam mjaftuar tre dosje. Të thuash krimi dhe politika kanë bashkëtuar me njëra tjetrën, do të fuzosh gjithë me një fest. Nëse 1, 2, 5, 7, 15 politikanë kanë bashkëtuar, po, nëse 1, 2, 5, 7, 15 politikanë kanë bashkëtuar me krimin, disa ato përgjimet tua, nuk mjaftojnë që ti bësh gjithë barbar. Dakor, ato përgjimet tua se kshu po e shkatroni mendjen e këtyre njerëzve. Ju vi tur për profesionin që degeneroni sa hera mi gojë. Unë jam gazetare që raportoj ato raportimet që ndrojë raportime. Krimi dhe politika në Shqipëri, po të bashketonin, nuk do bëjë as OFL-ja, s'do bëjë as reforma drejtësi, s'do bëjë as vetingu, ju jeni një personat e përgjuar në një dosje hetimore. Se unë nuk jam i përgjuar në as një dosje hetimore, unë i dosje refuzoj t'ju thyë, sepse nuk bije në patakun që do ke jeni rënë i përgjuar në sosë të ministra. Ama gjeni do të përgjimin e po pastaj të qatë një përgjimin. Po pastaj se jam i përgjuar ndonjë ditë. E çfarë pastaj se jam i përgjuar? Dhe besoj që minimalisht do duhet të jepni shpjegime për këtë. Morën vetë apo? Ju çdo më thonë se jam i përgjuar. Ministrat tuaj, deputetët tuaj janë të përgjuar në lidhje me krimin. Po pastaj se jam i përgjuar. Në lidhje me krimin. Me kë krim organizuar më? Vangjush Dako, zoti Rama. Po prapë ke Vangjush Dako. Ka folur me njëri. Mo punë më shumë se ka folur. Mo është shpjeguar 1000 herë gjë. Nëse do të provohet, mo të lutem shumë. Dhe nuk ka folur për histori të tipit miqësor, ka folur për një krim të organizuar, për çështje që ka të bëjë me sistemin. E kemi shpjeguar 1000 herë atë punë. Dhe po shpjegoj sa të duash sa ke bindur. Nuk cakton ti zonjë, ti nuk cakton dot askush është kriminal. Besoja vërtet. As çfarë beson, po s'më duhet fare të mbesosh ti. Nuk e dua besimin. Si gazetare që përfaqësoj opinionin fizik, se unë zoti Rama nuk jam në kërkim besimit. Nuk jam Klodiana këtu. Unë jam një gazetare, unë jam një gazetare që marr shqetësime nga publiku. A merr shqetësime nga publiku? Po nga i marr shqetësimet unë, i marr nga kriminalët. Ju jeni kryeministër, jeni për qeverisur. Unë përfaqësoj publikun. Zoti kryeminist, pa diskutim, për këtë arsye ka hyer deri tani, për këtë arsye, Po s'ke shans fare. Po nëse do ta provojmë shansin, e provojmë herë tjetër. Po ti ditë fyesh, nuk e diskutojmë sepse problemi është në vazhdimsi. Problemi